Vllaznia BOKS synon që të fitoj titullin e 22 kampion. Javën e ardhshme do zhvillohet kampionati kombëtar i boksit dhe Kuqe Blu do tentojnë të jenë ekipi kampion. Trajneri i vllaznisë GJONI tregon se këtë herë rivaliteti është më i madh. Sot javë fillon lufta në qytetin e Shkodrës. Kampionati është shumë i fortë. Tre ekipe pretendojnë Tirana, Durrësi dhe në për ta fituar. Ne na përgatitur shumë mirë, megjithëse me mungesa kampionsh vitit kaluar. Kena punu shumë për elementin e ri që kësaj rrallë, mund të them 50% janë të ri, që kanë marrë pjesë me 18 vjeçarët, do të jetë një faktor kryesor tifozëria shkodërore që na mbështesi të paktën finalen, sepse aty ku aty do edhe titulli kampion. Trajneri i GJONI tregon pretendimet sa i përket ndeshjeve finale të kampionatit kombëtar të boksit. Vetëm një peshë kena mangut, 9 ose 8, me pesha i në profesorës në mirë, edhe kena dublum, boksi ka të pa prit në, ne së ndojmë të 4-5 kampion, me shku me 5 kampion e kena të pa disusur. Të 4 kampion, më së ndojmë, ndohet me nën kampiona, ku shkua nën kampiona që besoj se kena boksira që dublon të. Pra, është e forë shumë, së ndojmë të shi, me së ndojmë për 22-tin titull me morë, e vlerë ka. Pavarësisht pretendimeve, tekniku i vllaznisë në boks e di se kësaj rralle sigurimi i titullit kampion do të jetë i vështirë. Këtë vit ti pas parasysh që kam mungesa, për shembull dy titull hyjnë edhe këtë Zeneli që kanë pas 100% dy kampiona, pra janë 100% dy kampiona që sot nuk janë pranë vllaznisë. Kena punu shumë, pra me punën që kena bën, thëmë që do të arrijmë atë që pretendojnë në titullin kampion. Vllaznia është absolute prej shumë vitesh në sportin e boksit dhe ka më shumë se çdo ekip tjetër tituj kampion, trofe të cilin synon ta ketë edhe këtë vit.